Të gjithë lavazhet automjeteve që operojnë në Durrës kanë afat deri në fund të muajit për të gjetur burime alternative për furnizimin me ujë, pasi ujësjellësi i qytetit bregdetar u ka bërë të ditur se nuk do të furnizohen më. Sipas kodit të ujit, lavazhet që funksionojnë për lajër në automjeteve nuk duhet të furnizohen me ujë të pishëm. Në ditën e 7 të aksionit, grupe task force të ujësjellësit kanë kryer kontrole në disa lavazhe të Kura Dajlanit, ku dy prej tyre janë gjetur me lidhje të paligjshme. Prioriteti task force-s së ujësjellësit në Durrës mbetet kontrolli i bizneseve, të cilët janë dhe debitorët kryesor ndër vite, veç pas lavazhet. Sot jemi në mbyllje të javës parë të aksionit për ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme të bizneseve. Duhet të theksoj se më vjen mirë që një pjesë e bizneseve kanë reaguar pozitivisht dhe kanë vetë prerë lidhjet e paligjshme, si dhe janë paraqitur pranë zyrave të ndërmarrjes së sjelljes kanalizimi për të hapur kontratat e reja. Gjithashtu gjë rastin të bëj thirrje edhe atyre bizneseve tek cilat ne ende nuk kemi shkuar për kontroll. Shpresoj që edhe ata të gjejnë të vetë sistemuar dhe të kenë bërë aplikimet e duhura. Për bizneset që janë gjetur me shkelje janë bërë procedimet penale, ndërkohë që në aksionin e sotëm kanë qenë të pranishëm dhe oficerët e policisë zyrtare për nisjen e procedimeve.